Grupi nga Korça fiton edicionin e parë të Survivor Game, të zhvilluar këtë fundjavë në Tiranë. Përfaqësuesit e qytetit Juglindor u shpallën më të mirët mes 16 ekipeve pjesëmarrëse duke fituar kështu kupën në fund të këtij edicioni që vjen si risi në Shqipëri. Këto ekipe u përballën për 2 ditë në kryeqytet, ku përmes ushtrimeve fizike testuan limitet e tyre dhe në fund Arena CrossFit, ekipi nga Korça u shpall fituesi këtij kompeticioni. Pas dominimit në të dy ditët e aktivitetit, të rinj nga Korça arritën të sjellin trofeun e parë në këtë disiplinë sportive mes shumë impenjimesh dhe një gare të luftuar deri në fund, duke dhënë maksimumin. Fillimi i workout ishte pak emocionus, po duke kaluar, duke u përfshirë në garë, ikën emocionet. Nuk është se duhet të ndishim të emocionuar, se këto ushtrime i vëmë gjithë ditën në stërvitje. S'na kapi fare paniku, doli ajo që unë prisja. Shumë mirë funksionuam si skuadër, u morëm vesh. Gjithmonë kur futesh në një garë, futesh me qëllimin për të vajtur deri në fund dhe për të dalë parë. Jemi shumë të lumtur për punën që kemi bërë, asgjë nuk vjen rastësisht. Çdo gjë vjen me punë të madhe, dhe jo vetëm të madhe, po punë të vazhdueshme ditë për ditë. Ky ka qenë edicion i parë i kësaj gare sportive të organizuar nga Bashkia e Tiranës, por që ka pasur pjesëmarrje nga grupe të ndryshme nga i gjithë vendi dhe ka si qëllim që të kthehet në një traditë në Shqipëri.